Yo, DJ LeBron James. Yo. Tem game no pitcher. Shot body catch. Catch. Yo. Fuck. Yo. Kull da një mu mush ma në lo. O, më zvoni di, sa vre se mëtë, vesh me bojë emision me to. T'ingrej kuk t'keqe, shet bori t'kesh. Me nën që je Pablo me 5 gram gjep. Me alti Zoraki, me nën që je gangster. Ajo zgjun drejt, rryu po plagu se zhvet. Ti nuk je diler, ti je klient. Për 100 gram bori ti ke morë ftyrës shkelm. Ta shbosh gangster, ti rejt fmit n'internet. Po që nuk je gji, kur nuk kor jet. Mafiosh i korit, me kalosh anqof. Kalzon qysh ty, unë e seriozisht më t'mor. Për mu dok ma hard, njerë shpirtin dojnë me dhon. Shko ana i ekstazi, se disje për kur gjo.